E ftuar në emisionin e Brikenës ka qenë ish banorja Greta Kazazi. Intervista mes tyre si duket ka ndezur menjëherë përplasjet me Selinën, duke sjellë reagime virtuale në rrjetet sociale. Gjithçka nisi kur Brikena vendosi ta kthente vëmendjen pas në kohë, duke i kujtuar Gretës periudhën brenda shtëpisë. Ka parë disa video që, kur kemi qenë në shtëpinë më të famshme, ti, Shëndriti dhe Selin, flisnit për mua. Po tani, çfarë flisni për mua? Ishte pyetja ngacmuese e Brikenës, e cila kërkonte të zbulonte nëse mendimi i ish banorëve kishte ndryshuar tani që loja ka përfunduar. Përgjigjja e Gretës ishte mjaft e matur dhe diplomatike. Ajo u shpreh se secili tashmë ka vazhduar me angazhimet e veta dhe se ajo që mbetet është respekti. Secili ka angazhimet e veta, gjithmonë mbetet shija e mirë, edhe respekti për njëri tjetrin, siç kam për ty dhe për të gjithë banorët e tjerë, sepse loja ka përfunduar, deklaroi Greta, duke bërë thirrje që gjërat e shtëpisë t'i lihen të shkuarës. Mirëpo, situata si duket u ndez menjëherë pas intervistës, kur Selin reagoi me një postim tejet të ashpër në profilin e saj në Instagram. Përmes një publikimi plot ironi dhe revolt, ajo ndau një shkrim mbi çrregullimin e personalitetit narcisist dhe mënyrën se si mund të ndihmohet një person që vuan nga ky çrregullim. Selin nuk u ndal me kaq, por e shoqëroi postimin edhe me një mesazh mjaft thumbues që duket se i drejtohej Brikenës. Kam faj që kam televizor dhe rrjetet sociale, që ato që më humbin në televizor m'i nxjerr Zoti në Instagram. Në këtë mënyrë Selin i është kundërpërgjigjur asaj nga Instagrami, duke e cilësuar si narcisiste, edhe pse nuk ia përmendi emrin drejtpërdrejt. Koha e postimit, i cili u hodh menjëherë pas transmetimit të intervistës, la të kuptohet se ky mesazh i koduar ishte i adresuar pikërisht për Brikenën.